Dinamo është rikthyer te fitore duke thyer 2-1 Skënderbeun në Elbasan Arena për javën e 11 të Superligës. Suksesi kundër Korçarëve ishte i pari në kampionat për Dritan Mehmetin, i cili u emërua në kryet e nëndecës vetëm 7 ditë më parë. Golat në këtë takim u realizuan nga Kaçorri dhe Vila, ndërsa për Skënderbeun barazoi përkohësisht Nikaj. Më herët Egnati siguroi 3 pikët kundër Kuksit, duke mposhtur me rezultatin 2-1. Fitoren e Rogozhin e vullosi Spahiu, i cili realizoi një super gol nga jashtëzone. Sot ndërkohë, po për javën e 11 të Superligës, Tirana pret të udhëtohet në Selman Sërmasi. Partizani luan në transfer kundër Laçit, ndërsa në orën 17 te Vllaznia në ndeshin kundër Erzenit debuton trajneri Shatip Osmani. Jam i vetëdijshëm se në çfarë rrethi kam ardhur. Jam i vetëdijshëm për pritjet që ka edhe udhëheqësia, pa edhe tifozit. Vllaznia është një ekip e cila sinon kreun e tabelës, ashtu që mendoj se të gjithë së bashku, ne mbrenda që jemi në klub, tifozit do t'ja arrim atë qëllim. Vllaznia pas 10 ndeshjeve të para është në kuotën e 12 pikëve dhe renditet në vendin e 7.